Tash të shofëm të sjellim disa hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam lidhur me ndalimin e gënjeshtrës. Transmeton Buhariu, Muslimi, Ebu Davudi, Tirmidhiu, përcillet ki hadith nga Ibni Mes'udi radhiyallahu anhu se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: kapuni për të drejtën, sepse e drejta u udhëzon, u qon në të mirën, e mira të udhëzon në xhennet. Përderisa njeriu vazhdon të jetë i drejtë, të jetë besnik, edhe mundohet edhe e kërkon e zgjedh për vetën e vetë që të jetë i drejtë, do më thonë mos e përdori gënjeshtrën, derisa shkruhet të Allahu Xhaleshanuhu i drejt, besnik. A kurse ne e dim, nëse shkruhet të Allahu Xhaleshanuhu besnik, atëherë çfarë shpërblimi shke? Edhe e kundër ta, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pastaj vazhdon thot, keni droj, largohuni gënjeshtrës, sepse gënjeshtra udhëzon, qon shpije ka e keqja, kurse e keqja të qon për në gjehennem. Njeriu, përderisa ren edhe bën gënjeshtra, edhe mundohet të zgjedh vetëm gënjeshtrën, e kërkon, i kërkon fjalet që janë të reme, derisa të shkruhet të Allahu Xhaleshanuhu si gënjeshtar. A kurse i pam edhe ajetet kuranor, kush janë gënjeshtar? Ata të cilët nuk besojnë. Gjithashtu, në një hadith tjetër, lidhur me këtë theksohet, hadithi transmetohet prej Buhariut, hadithi është shumë i gjatë, unë do të përmendi pakës ma shkurt. Pra, inshallah, do të kemi rast do njëherë tjetër, hadithin do të përmendim tërësisht, por sonte do të përmendim vetëm pika, disa pika ma kryesore që lidhen me këtë temën tonë. Hadithin e transmetosi që e përmendun Buhariu, prej Semura bin Gjundub, radiallahu anhu, Allahu Xhaleshanuhu qofti knaqër me të, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, pas një mëngjezit, pas namazit, kthehet ka xhamati edhe u thot, u bën një pyetje, a ka pa ndikush për jush ndonjë ëndër? Ata i than, jo, o i dërguari Allahut. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha, unë tha kam pa një ëndër, mbram. Erdhën thot di persona, pra hadithi i vërtet i sakto Buhariu e transmeton, nuk ka dyshim dhe më thonë këtë hadith. Erdhën di persona, edhe më morën për dore, edhe më thanë nisu. Ata thot më qunë të një vend i rafsht, një rafshin ishte. Edhe unë dalëm atë, pam dy njerës. Njeri thot ishte i mbështetur, ndërsa tjetëri ishte në kanë. A i tjetëri ishte në kam. A dhe kështu që ki që ishte në kam në dorën e ti e kishte edhe një ras. Një ras, gurt, maf. A dhe thot, ki e gjonte në kok këtë personin i cili ishte i mbështetur. Guri apo rasa rëkollisej,
Ai tëri të shku të mare atë rasën, kur kthehej, koka e këti përsëri është shëndosh. Ai përsëri vazhdonte edhe ja çante kokën, e gjonte në kokë me atë rasën, do të thënë krejt gjaki ka bo. Në këtë mënirë, thot, vazhdimisht ai dënohej. Unë, thot, thash, subhanallah, ç'është kjo më tregoni, ata dy personat, ata dy njerëz, thot, më thanë. Nisë, vazhdo. Ecëm, thot, derisa unë dalëm me një vend, ku edhe aty e pam një njeri, një person, i cili kishtë ra, në kokë shpejnës. Ndërsa, tjetëri, një person tjetër, a i thot e kishtë një grep, apo një qengel, shka i thot, një grep, të hekurt. Ma atë grepin, thot, a i ja qante njënën anë të fytyrës, duke ja fut këtu të nofullat. Do më thënë, ma atë grepin, grepin ja ka vua të, edhe ja qante, thot, qarja arin të derit e maje e kokës. Kuptohet, me gjithë të vrimat e hundës, ja ka qatë. E deri kur, ajo me kukë, edhe ka arrit deri këto. Pastaj thot, a i kthehej për sëri nga ona tjetër. Duke fillu, do më thënë, ka nofula e onës tjetër. Një loj, thot, edhe me këtë onën tjetër vazhdon të jaqan të deri në majën e kokës. Kur mbaron të me këtë onë, kjo ona tjetër i shërohej, që për sëri të vazhdoj e ki me atë dënim, me atë tortur, me atë mundim. Thot, unë e thash, Muhammed S.A.S. Subhanallah, që është kjo? Thot, ata dy më thanë, nisu, nisu, vazhdo. Shku më thot, duke ecë, unë dalim të një vend, qka me pate, si furë. Poshtot, ndizej zjari. Kur mirë të zjari të ndizet edhe flaka, kur mirë të hof, thot, ati kishte disa njerës, gra dhe bura, lakuriq. Ata, thot, duke ik prej zjarit edhe prej flakës, mu i kapje, mundoheshin të ikin, por a i vendi ishte me ngushtic në aftë, nuk mund qënë të dalë. Kështu që i kaplon të flaka ata, i kaplon të flaka, edhe përsëri, thot, shuhej a i zjari, derisa kur këto, binin përsëri, poshtë në to, zjari përsëri në dizej edhe në këtë mënirë, ata torturoheshin edhe mundoheshin, bëheshin azab. Thash une, Muhammed S.A.S. thot, subhanallah, që është kjo? Thot, ata më thanë, vazhdo, vazhdo. Ende vazhdo. Une thot, vazhdo. Kur pash një vend, unë dalim të një vend, thot, ku ishtë një vend me uj, por uj, nuk ishte uj, ishte gjak, si gjak, i kuq. Edhe në brek, ati në brek, rinë të një person, andërsa në atë ujin, që ishte si gjak, në atë noton të një person tjetër. Edhe ki personi që rinjte në breg, në duart e veta mban të gurzi. Ki kur donte të dale prej notimit, prej gjati gjakut,
ки и јепте пријатине гурзиве. Јепте пријатине гурзиве. Н кет монир зот та галтитје, куптоа. Денога н кет монир ки персони. Зот уни саш. Субханалла, че ешт кјо? Зот ми сан, важдо, важдо енде. Е уне, до детирохем ќе тендалена ќе дери кто. Прашуе се не тема не кина дикун цијетар, прганјештран. Е, а хадиси важдо не енде, иншава на цијеме раз до нејар цијетар, до да промени дерин фун. Пра ман фунт, пас дисан джариве тјера, ќе и капа Мухамеди салаллаху алейхи ве селлем, ата и кан фон, ти сон те ке па шум джера. Ато кан чен ди мелаќе. Мелаќе кан чен. И кан фон, ти ке па сон те шум джера. Por, ne do t'i përmendim ato që i përmendim tash, përgjigjet, thot se i përket asaj që e pa atë njeri unë e parë, që ishte i mbështetur, edhe dënohej me godiqen e ati personit tjetër me ras, që i binte në kokë me ras, me gurë, edhe si që e përmenda, do më thënë deri në fundat, thot ki është personi i cili e ka mësuar Kur'anin, por e ka haru. E ka lanë, e ka praktisë pëste. Edhe, aj personi cili nuk falë namaz. Ata persona thotë, në këtë mënirë do të dënohe. Në këtë mënirë. Thotë se i përket rastit të dytë që e pa, ku me atë grepin, ja çante duke fillu du më thonë prej anës njës, anë prej nofullës, edhe deri këto, nalë, thot, ajo është e personi i cili ka fol një gënjeshtër, edhe gënjeshtër ati një fjalë që nuk ka bazë, ajo fjalë ati ka marë për masa, edhe njërzit e kanë marë si të vërtet, pastaj. A pak ka rast e kështo? Ka plot persona, që merën me gënjeshtra, edhe gënjeshtrat të tyre dikush i beson paste, edhe merën si dëvërteta. Allah u Zëleshanu do të adënoj, do të adënoj këtë personin këtë mënyrë. Sa i përket grupit të tretë që i pa në atë furën atë, thot janë ata të cilët bëjnë amoralitet zina. Sa i përket grupit tjetër, apo ati personit i cili notonte në atë gjakun, edhe kur dëshironte të dale prej asaj, nuk lehej, nuk e linte personit tjetër, por i ipte këri gur të haje, thot ajo është personi i cili ka marë kamat, ka hëngër kamatëk. Edhe në këtë mënyrë, pas të i thashone se hadithi vazhdonë, do me thonë, nga ki hadithi Muhammed s.a.s. e pam se një prej ative dënimeve të rënda që do të posedoj njëriju është edhe për gënjeshtra. Tash, mund të kalujme dhe në disa hadithi tjera të cilat na i tregojnë se me të vërtet gënjeshtra është e gjë me urejtur të Allahu Gjeleshanuhu, edhe të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Transmetohet se prej Hazreti Aishës, hadithin e transmeton Ahmedi Bezari, Ibni Habbani, në sahihin e ti, Hakimi thot se është hadith sahih, Hazreti Aisha ka thonë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam mësë të përmi që e urente gënjeshtran, renën. Prandaj, kur dikush gënjente, me njëherë ajë person dilte prej zemrës Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam askend nuk e ka urejt. Të gjithë kanë qenë brenda zemrës Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të dashur.
të gjithë i ka dasht Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por kur dikush ka gënje, ka rënë i ka përdor fjalët e pavërteta, atëherë ka dalë prej zemrës të Muhammed sallallahu alaihi wasallam ai person. Kështu do të vazhdon të që tjetë jashtë a zemrës të Muhammed sallallahu alaihi wasallam, derisa ai person të bënd të teube, pendim, që më nuk e përdorat. Gjithashtu, gënjeshtra është e urejtur edhe të melaqet. Edhe melaqet së nafrohen, melaqet e rahmetit, e mshirës, së nafrohen afër njeriu të cili gënjen. Për shfar asyje, nga flicina dhe nga era e mikët që del nga fjalët e atij personi. Ere keqe. Ja, transmeton Tirmidhiu dhe thot se hadithi është hasen, për cilët nga djali i Hazreti Umerit, radiallahu anhu, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur njeri u gënjen, melaqet, apo melaqet, thot, largohet prej ti një mil. Një mil largohet prej ati personit, largë. Për shfar arsye, se thot, ere e keqe i ven shumë ati, ere e mikët, e mikët. Era që nuk durohet. Edhe prandaj melaqja largohet nga i person. Gjithashtu, ne nuk gëzojmë, nuk bën, që të gënjim apo të flasëm pa mu i matë fjalet, vetëm me atë qëllim që dikën tjetër të qëmë për shembull të qeshje. Lidhur me këtë, kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot: "Wailun lilladhi yuhaddithu bil hadith liyudhika bihi al qawm fayakdhiba wailun lahu wailun lahu." Këtë hadith e transmeton Tirmidhiu, Nesaiu dhe Bejhekiu. Përkthim do thot mjerim qoft për cilin, për atë person i cili flet diçka që të tjerët të qeshin. Do më thonë u bën humor. Pastaj e përsëritën Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot: "Wailun lahu qoft mjerim për atë, qoft mjerim për atë." Do më thonë tre herë Muhammed sallallahu alaihi wasallam e përsëritën mjerimin për atë person. Gjithashtu, gënjeshtra bën që Allahu Xhëlaluhu në ditën e gjykimit neve mos na kaploj me mëshirën e tij. Mos na merr me të mirë Allahu Xhëlaluhu për shkak të gënjeshtrës. Transmeton Muslimi, hadithi është i përcjellur nga Ebu Hurejra radiallahu anhu se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Thelathetun la ju kellimuhumullahu jaum el qiyama." Tre grupeve, Allahu Xhëlaluhu nuk u flet në ditën e gjukimit. Do më thonë, nuk i ka plon me mshirë, është i hidhrum ma ata. "Wa la yandhuru ilayhim as", nuk do të shiqoj ka ata, do më thonë me mshirë. "Walahum azabun elim", dhe ata kanë ditën e gjykimit do të kenë një dënim të dhimbshëm, me dhimbje të mëdha. Në një është shejhun zani, plak, edhe bën amorritet. "Wa melikun kadhabun", edhe një mbret, apo pa marë për asysh kryetar, udhëheqës, edhe gënjeshtar, gënjen.
do më thonë, manipulon me popullin e vetë, manipulon me rinin. Bon, vaki, ne mën të islamit, ato shë e i bërë, a mo manipulon. A i ka për qëllim diçka tjetër. Vetëm islamin për shembull e merë si mjet për të arritë qëllimin e vetë ku e ka. Apo për t'i realizu planet e të tjerëve, nga saj bon vaki për shembull paguhet për atë. Edhe këso ka. I treti, wa ailun mustekbir, edhe i varfër, edhe kryenalt. Ke pa edhe ashto. Edhe i varfër, fukara, edhe kryenalt, kryeneq. E mba kryenalt. Pra këto persona, Allahu të lëshonë nuk ditë me gjukimit, nuk i ka plonë me mëshirën e ti, edhe do tjetë i hidhrum në ta. Gjithashtu, lidhur me këtë, kemi edhe hadithin tjetër që e transmeton Buhariu Muslimi, ku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, a tu tregoj për gjunahet më të mëdha? Do me than, gënjeshtra, fjalet e mbashtrimit, qenë kanë do më thonë konsiderohen edhe prej gabimeve të mëdhaja. Ata i thonë, shoket e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam thonë, na trego o i dërguari Allahut, cilët janë gjunahet më të mëdhaja. Muhammedi sallallahu alajhi wasallam tha, el ishraku billah, ti përshkruaj shok Allahut xhaleshanu. Wa uququl walidain, mos i ndëgjojsh apo mos respektimi i prindërve, edhe kjo është prej gjunaheve të mdhaja. Pra ne prindët, tanë duhet t'i respektojmë. Aqë duhet t'i respektojmë, sa që edhe ata me na thirë në rrugë të gabushme, ne nuk duhet t'i ofendojmë ato me t'i rëndojmë me fjalë të rënda, ne nuk duhet t'i ndëgjojmë. Për shemë të shkojmë në atë rrugën e gabushme, por edhe nuk duhet t'i ofendojmë ato me fjalë. Dhe me thonë, dhe të përdorish fjallë të matura, mos e ofendojshan. Kjo është, jo, nuk është fjallë ndo një djetarit, fjallë Allahu Gjeleshanu. Wa in gjahedake, ala en të shrike, bi ma lejse leke, bi hi ilm, edhe nësa ata mundohen, që të të futin ti në shirkë, në mos besim, njëri prej atyre, për shemë, prej kërëmjëve, apo të dytë, te i thotë, Falatu të uma, te nuk do t'i respektojsh në shirkun, nuk do t'bësh shirk, qufër nuk do t'bësh, gjuna nuk do t'bësh, wa sahib huma fit dunja ma'rufa, por, ke kujdes, ndaj atyre duhet të tregojsh një respekt, një shoqërim, të bukur ndaj atyre duhet të regojsh. Një respekt të veçant, nuk guzon të thush as uf, edhe fjallën më të vogë. Pra, prej gjunaheve të mdhaja qenë ka edhe mos respektimi i prindërve, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur i foli këto fjallë, ishte i mbështetur. Rasti ka qenë, ashtu do më thonë, i mbështetur. Pastaj, kur deshti ta folje këtë fjallën tjetër, do më thonë gjunahin e tretë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si ishte i mbështetur, u drejtu. Do më thonë për ta tregu rëndësin e kësaj të tretës, se me të vërtet ka rëndësit madhe, rëndësit veçanë, dhe tha, ela, dhe gjoni, keni kujdes, do më dhe prej gjunaheve të mdhajnë është edhe vë kaullë e zuhur, edhe fjala që është gënjeshtër, e reme, mashtrim. A i tjetëri me ndonë për shemë se vërtet është
atin fakte mbashtronat, manipulon të ima, në emrat të ndryshëm, manipulon ma. Pra, pas të thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, fa ma zale ju kerri ruha, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vazhdon të duke e përment këtë tretën, duke e përsëritur këtë tretën, aq sa që derisa ne në vetën tonë thamë, në vetë thamë, sikur të ndalet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sikur të heshtë. Pse? Jo se nuk kanë pas dëshirë të ndëgjojnë. Ata dëshirë të flakë kanë pas të ndëgjojnë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Por, e kanë ditë se nëse e përsërit shumë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dënimi për atë person i cili gënjen pas të do të jese më i rëndë. Janë frigu se po zbret do një dënim më i rëndë për atë person. A dhe prandaj kanë pas dëshirë që kanë thonë sikur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të heshte. Do më thonë, mos vjen të një dënim më i rëndë. Gjithashtu, në këtë hinë përfshihet edhe gënjeshtra, edhe fjalët të cilat i përdoren për t'ia marrë të drejtën dikujt. Se ndodh që dikush është ka goja për shembull më impret. Fjalët i ka më të qarta. Argumentet është për shembull më orator është. Ai tjetri bovaki nuk din. A të drejtën për shembull ai është në hak. E dikush me ato fjalë, shembull para gjykatësit, e mundën atë. Çka thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Dhe ta di thot se ai që ka artë të gjukohet para meje. Unë e thot njeri jo, edhe unë bazohëm në fjalë, në ato që duken, por aj, nëse e din se ja ka marrë të drejtën ati tjetërit, dhe ta dije se unë ati i kom nda një gacë prej gacës e gjehenemit, prej zjarit. Do më thonë, aj ka marrë një gacë, ka marrë zjarë. Ta futin gojën e vetë apo mbarkun e vetë. Do më thonë, ajë do të dënohet për Allahu Xhelaluhu.